Femrat kanë qenë të nënvlerësuara dhe të parrespektuara për shumë vite me radhë dhe kanë luftuar vazhdimisht për të qenë në avantazh dhe për të dalë nga kornizat. Në ditët e sotme mund të themi me gojën plot se femrat mund të bëjnë absolutisht gjithçka. Sot do të shohim arritjet më manitse dhe të pabesueshme të disa nga femrave më mbreslënëse në botë. Ginger Rogers dikur tha se mund të bënte çdo gjë që kishte bërë Fred Astaire, bashkëshorti i saj, dhe madje e veshur me taka. E kishte fjalën për kërcimin pasi të dy ishin artist. Ndërkohë Faith Dickey e çoi këtë sfidë një shkallë më lart. Ajo eci mbi një litar në lartësi, duke mbajtur përsosmërisht ekuilibrin dhe mbi taka. Gjatë një festivali në Rio de Janeiro, Dickey përshkroi një rrugë relativisht të gjatë, por duke mbajtur ekuilibrin mbi një litar të vendosur në lartësi 838 metra. Të gjithë këtë performancë e bëri duke mbajtur veshur një palë këpucë me taka. Dickey e kaloi sprovën pa më të voglin problem dhe incident. Pasi zbriti në tokë, ajo tha se kishte patur të vështirë ecjen sepse këpucët i kishte pak të ngushta. Shumë femra e kanë këtë problem, vetëm se jo të gjitha përpiqen të kalojnë një litar në atë lloj lartësie. Sofia nuk është fare si ato femrat që jeni mësuar të shihni. Ajo i ngjan më shumë një superheroj në fakt. Sofia ka 6 medalje ndërkombëtare në disiplina të ndryshme zhytjeje. Praktikisht, Sofia është një thyrëse rekordesh të shumtë në botën e zhytjes dhe për më tepër pa patur ndihmën e asnjë pajisjeje për të marrë frymë në ujë. Në 2014-ën ajo fitoi një medalje ari për zhytjen deri në 195 metra thellësi. Në 2017-ën ajo theu një rekord në lidhje me zhytjen deri në 83 metra për 2 minuta 43 sekonda, duke mbajtur edhe peshë. Gjëja më mbreslënëse në fakt është që Sofia nuk stërvitet gjatë gjithkohës për këtë sport. Profesioni i saj është inxhiniere që rastësisht shkon të thyej disa rekorde her pas here. Ju pëlqen peshngritja? Natalias që po shihni në video i pëlqen dhe e praktikon shumë. Ajo është një sportiste profesioniste ruse. Momentalisht, ajo është kampione bote në disiplinën e peshngritjes. Pesha normale me të cilën Kuznetsova praktikohet në përditshmëri është 118 kg, pothuaj se sa pesha një ariu panda. Ajo punon jashtëzakonisht shumë për këtë rezultat dhe nuk e kalon kohën duke ngrënë. Nuk duhen nënvlerësuar as pak arritjet e kësaj vajze në disiplinën e peshngritjes. Natalia filloi të stërvitej që në moshën 14 vjeçare dhe që atëherë ka njohur vetëm suksese duke i bërë të stepen konkurentet e saj në këto fusha. Ajo ka fituar tituj kampionate europiane dhe botërore. Nëse po kërkoni një histori ku një femër hyn në një industri të dominuar nga meshkujt dhe ja del të tregoj aftësitë e saj, kjo është ajo që po prisnit. Jackie ishte femra e parë në Mbretërinë e Bashkuar që u bë një roje personale. Ky është një profesion që logjikisht përfshin rrezik të madh dhe adrenalin, sidomos në situata intensive të rrezikshme. Duke qenë se ajo e kalon pothuajse tërë kohën në detyrë, ka dhe situata që i kanë mbetur në mendje. Gjatë një interviste ajo flet për njërën nga ato. Ajo tregon për shpëtimin e disa punëtorëve të një fabrike vaj në Irak, një zonë e njohur për aktivitetet e paparashikuara terroriste. Në qoftë se nuk e keni kuptuar akoma, Jackie Davis nuk i trembet askujt. Vendimi për të shkuar në një vend pune me këtë nivel rrezikshmërie është vërtet frymëzues dhe për të marrë shembull. Është vërtet manitës mësimi dhe zotrimi arteve marciale. Kemi parasysh këtu Bruce Lee ose Jackie Chan dhe shumë të tjerë ndër vite. Por fatkeqësisht kemi parë vetëm meshkuj në këtë disiplinë. Por jo më. Kendra vjen nga Indonezia dhe është praktikuese shumë e talentuar e arteve marciale.
Në llogarinë e saj në YouTube, ajo poston video ku shfaqet duke i demonstruar praktikisht këto aftësi. Ajo godet me duar e këmbë objekte të forta si mure betoni ose bombula metalike. A njini ndonjë femër tjetër që të shtrëmburoj shufra metali me një televizor të dorës? Të gjithë të interesuarit në disiplinën e kickboxit duhet të shohin patjetër Farinaz. Në vitin 2013 ajo bëri buj duke qenë femra e parë iraniane që fitoi një kampionat botëror kickboxi. Që atëherë fama e saj është rritur në këtë drejtim dhe për më tepër ajo vazhdon të fitoj tituj të ndryshëm ndërkombëtar dhe duke frymzuar edhe të tjerë për të ndjekur të njëjtin drejtim. Në vitin 2016, Farinaz theu një rekord tjetër në Kanada duke u bërë edhe më shumë e njohur dhe duke siguruar një vend në tabelën e kampionëve. Tashmë ajo ka vendosur ta kthejë këtë pasion në profesion me kohë të plotë, duke u stërvitur vetë dhe duke përgatitur shumë të rinj për t'ia arritur ambicieve që kanë. Edhe vetë ajo e quan gati të pabesueshëm faktin që ja ka dalë të bëj kaq shumë në fushën e kickboxit, ndërkohë që në fillimet e veta mendonte se do ta kishte të pamundur një gjë të tillë. Nuk është më befasues fakti që femrat po bëjnë gjithnjë më të njohura për mesazhet dhe fushat e tyre sensibilizuese. Natasha e ka quar këtë në një tjetër nivel. Në fillim e nisi si pasion për aktivitetet fizike në moshën e gjimnazit. Deri në moshën 23 vjeçare, ajo ishte bërë një ikonë fitnessit. Fal strukturës trupore gjenetike dhe muskujve mbreslënës që krijoi, Natasha ja ka dalë të bëhet ikonë fitnessit sidomos në Instagram. Ajo mundohet të sensibilizoj njerëzit dhe sidomos femrat të arrijnë objektivat dhe të ndërtojnë trupin që kanë dëshiruar gjithmonë të kenë. Ky lloj pozitiviteti dhe inkurajimi që njerëzit të ndjekin rrugën e saj drejt fitnessit dhe mënyrës së shëndetshme të jetesës është për t'u duar trokitur. E dim të gjithë që të ngjitesh në malin Everest është diçka shumë e vështirë dhe e rrezikshme. Imagjinoni vështirësinë që ka për të bërë këtë një vajzë me njërën këmbë të prerë. Arunima është vajza e parë me një këmbë që e arriti me sukses të ngjitej në malin Everest, Kilimanjaro, Elbrus, Kyoskyusko, Kintagua, Vincent dhe piramiden Karsten. Pavarësisht vështirësive, Sinha ka qenë vendosur të ngjitë majat më të larta në çdo kontinent dhe kudo që ka shkuar, ka ngritur me krenari flamurin kombëtar indian. Të gjitha këto për para moshës 30 vjeçare. Ajo është një sportiste shkëlqyer dhe ka përfaqësuar skuadrën kombëtare të volejbollit 7 vite radhazi. Këto arritje të kësaj vajze janë parë gjithnjë me admirim nga të gjithë dhe për më tepër ka fituar medalje nga qeveria e Indisë. Femrat gjithnjë hasin pengesa dhe vështirësi kur hynë në një botë të dominuar nga meshkujt. Por Melanina e ka vërtetuar se nuk ka pse të jetë kështu. Ajo është e bija e gruas së parë të diplomuar në Akademinë e Forcave Ajrore, por më pas ka vazhduar rrugën e vet në forcat ushtarake. Edhe kjo ka ndodhur pikërisht në vitin 2020, që për shumicën e njerëzve ishte një vit i mallkuar. Ishte sfiduese dhe e vështirë të futesha një rrugë të tillë për të cilën nuk di absolutisht asgjë. Zibartja doli të kryente me sukses fluturimin e parë me një mjet të flotës ajrore ushtarake. Tani ajo konsiderohet si një urë e rëndësishme lidhje ndërmjet tre skuadrave ushtarake të Shteteve të Bashkuara. Gjithashtu është një nga 6 pilotët që kryen këtë lloj fluturimi me mjete të tilla. Ashtu siç bëri edhe EMA, Zibart po mundohet të bëjë më të hapur e të shëndritshme rrugën për të gjitha femrat që duan të bëjnë këtë profesion. Kjo është një nga ato historitë që mund ta keni parë nëpër filma. Oficerja e re që sapo merr detyrën bën një arrest të bujshëm të një krimineli. Pikërisht kjo i ndodhi Nikit. Ajo është cilësuar nga departamenti si heroina e rrugëve. Natën e parë që mori detyrën, ajo arrestoi një djalë 17 vjeç që kishte me vete një çantë shpine të mbushur me lëndë narkotike dhe shumë të mëdha parash. Dhe nëse gjithë kjo nuk ju impresionoi, ju themi se ka kryer të gjithë arrestin e vetme. A është e drejtë të quhet si dita e parë më e jashtëzakonshme e punës?
Edhe në filma nuk besoj se do të ishte bërë një organizim kaq perfekt sa ka ndodhur realisht. Tani kur ka ndonjë gjë që nuk shkon në përlagje, menjëherë lajmërojnë oficeren Lockwood. India njihet për respektin ekstremist të traditave dhe kulturës së vendit. Por në rastin që po ju tregojmë, një nga këto tradita ose standarde shumë vjeçare është thyer. Xhamila është kasapë. Nuk ka asgjë të jashtëzakonshme deri këtu, por prisni të dëgjoni historinë e saj. Kur u martua, Xhamila dhe bashkëshorti i saj hapën një dyqan mishi. Në fillim Xhamila ishte vetëm ekonomisti e dyqanit. Më vonë ajo kuptoi se i shoqi po bëhej i varur ndaj drogës dhe gjërat ndryshuan. Xhamila kuptoi se i shoqi i kishte futur në borxhe dhe kishte shpenzuar të gjitha paratë e siguracionit përpara se të braktiste familjen. Kështu që ajo u detyrua të ja dilte vetë në band dhe filloi të bënte punën e kasapes. Ajo hapi një biznes të ri dhe i siguronte të ardhurat familjes. Në fillim, banorët e zonës së saj nuk e aprovuan këtë punë, por më pas filluan ta vlerësojnë. Madje sipas vendasve, ajo mund të jetë vetëm një kasape në Indi. Shumë për jush mund të keni dëgjuar për Sandra Day O'Connor. Ajo është femra e parë në Shtetet e Bashkuara që ka qenë pjesë e juristë të gjykatës së lartë. Gjithashtu, Sandra ka rënë në sy gjithnjë për përfshirje në politikë dhe si një ndër të parat femra që ka qenë lidere të një force majoritare politike. Besoj jemi të gjithë dakord se ajo është një nga femrat dhe figurat më të rëndësishme në politikën amerikane, e dekoruar madje në 1981-shin nga presidenti Ronald Reagan. Pjesëmarrja e Sandrës në politikë dhe drejtësi u aprovua unanimisht nga Senati dhe ajo qëndroi si pjesë e gjykatës për 25 vjet rresht. Ajo doli në pension në 2006-ën duke marrë me vete reputacionin si një nga femrat më të suksesshme të asaj periudhe. Në 2009-ën presidenti Barack Obama e dekoroi Sandrën me medaljen e lirisë. Sandra Day O'Connor është një ikonë e rëndësishme për femrat kudo në botë. Dhe sot mbahet mend si një nga femrat e para që ka marrë pjesë në një parti politike. Tani besoj kuptoni dhe aprovoni se femrat mund të bëjnë gjithçka, kështu që asnjëherë mos i nënvlerësoni aftësitë dhe forcën e tyre.